Mai shumë për vazhdimësin, ku dihet se çfarë vetbesimi të jep kur ti do prej... Do ndimoja, do të na ndimoj. Po, definohen sene se ti ki qef këto muhabete, po... Jo, ta shdu më përgjigj bonin, pyetjes, mos të ndrojmë temë. Qaj e fjali janë bonin përshqipje. E di se ti veç që aty e ke veshën. Da më po nuk i e, nuk vazhdan. Pas, e morin vesh pas pak. Mendoj se Rijeka... ka zhvillu lojën e vetë, ku Prishtine ka zhvillu një lojë shumë të pjekun. Ndoshta jemi mashtru pak prej rezultatit se kemi mendu se mundi me bo dhe diçka atje. Po, kur kemi shku atje, unë për veti për të them që ka qenë ma gjep se ajo, për mu ka qenë përvoja parë. Një vetën sportist, tamo. Tash, Leci për shembull, tjerët e kemi provu atë përvoj parë aty në tifozve, une kom provu për herë të parë. Edhe nuk ka motiv më të madh se me hyn në asnjë lojë dhe me u paraqit sa më mirë. Po tash cilëtia e ka bërë veten me i përgëzu edhe Rijekën për një super mikpritje, edhe pse nuk na kanë mikpritur çdo çaj shumë lojë, po jashtë lojës. Jashtë lojës, për më kanë qenë shembull që na veç kemi fitu prej kulturës aty që e kanë shfaqur si gjatë lojës, si tifozat mbas ndeshjes, me kompletu, mendoj se kemi fitu aty. Okej, okay. Bëndu gati, për kunder eliminimit Kenan, ke pos një paracitje shumë të mirë. Êshtë njërësu edhe nga të fazët në atë sekuencën që e ke nda dhe në përrejtë sociali. Mirë po, a kondë një interesim ndë nga ndë një skuadër për shërbime tua dhe cila është gjendja juaj, do të vazhdosh me duka qinin apo? Me undal pak të ai momenti po. Që përmendëm, çfarë ndjenje është për ty, pasi që për herë të parë ke përjetuar, përmendë edhe. Po, po, ka qenë për herë të parë ku ti Kosovë me shqiptarët lun kundër paraqitu sa dushmir, prap ndodha jo. Po. Po, ka qenë një ndjenjë me pa përshkruar se kam qenë nervoz se ti sa dush paraqitu mirë. Ke marr 5 gola, prap, kur i merr, kur i merr 5 gola edhe normale ke atë nervozizmin brenda vetes se ti nuk e ke llogarit, çka ke bëu, po. Po. Vetëm që ke pësu. Po. Edhe normali, kemi dasht pak me i dhonë edhe apsir altikut, kur po. Dijet se është loj me renomes, shme thonë edhe me të medin histori është mirë. Edhe momentin e zëvendësimit, unë e kom dasht me njësëm zhveshtore dhe sa më shpejt me arruet ndeshje. Po ajo që ka ndodhë në hapët e fundit për medal, ma ka largu kompletat nervozën që e kom pasë, kompletat mos besimin që e kom pas të vetja, se e kom mendu që veç i kom marrë 5 golla dhe s'kom bo kur gjo.